Kjo tim, çështja e projekt ligjit të ri të KPM-së është diskutu edhe në forumet ku kemi qenë bashkë arresht, edhe në forumin për integritet të informacionit, por edhe në diskutime të branshme të këshillit të mediave të shkruara, ku është diskutuar kjo çështje. Cilat janë shqetësimet që ju i keni parë te kjo çështje? E përmendi Valoni që ka pas interesim shumë të madh të sektorit për këtë leq, ka pasur reagime, ka pasur diskutime shumë ta, dhe mu kjo më bënd të lumë të rëtem, përshkak se kjo dëshmon se kjo sektor është mjaft vibrant, është i gjallë, është aktiv, është pasem revolucionar, dhe dëshmon që vërtet mediat janë pushteti 4, do të janë shtylla 4 të pushtetit që kërkon dhe që për qenë e lirë i duhet pavarësia nga këto shtyllat e tjera, natyrisht si që duhet gjyqësorit apo qeveris apo kuvendit nga njëra tjetra. Do të thotë kjo tregon një koncept, e tregon një realitet edhe e bën një thirrje të pushteti që të mos tentoj të aplikoj rregulla për këtë sektor në kuptimin e qoftë regjistrimit, apo licensimit, apo gjërave të tjera. Do të thotë është mirë që t'jemi partner. Dhe unë mendoj që sikurse edhe opinioni, sikurse edhe një pjesë e vetë mediave, po sikurse edhe pushteti dhe parti tjera politike, cilat tani si janë pushtet, kanë qenë më përpara dhe është një mendësie të gjithve. Themi, do duaj që të edukohej për lirit bazike elementare të një demokracie. Liria shtypit, liria e shprehjes, liria internetit, liria komunikimit, janë çështje cilat i duhet një shoqërie për qenë e gjallë dhe për tu vetëdijsu edhe vetë për mangësit ose për parësit që i ka sektori dhe që ti trajtoj ato vetë. Do thot, logjika e vetë rregullimit edhe idejave të rregullimit besoj është njëra nga shtyllat kryesore të jo vetëm të demokracisë një vend, por edhe të pjekurisë profesionale të një sektori, ku sektori e gjykon veten e vet, ku sektori i pranon vendimet edhe kritikat e vet profesionistëve të vet, është themi një praktikë që ka filluar dhe është zhvilluar qyshmoti në Kosovë. Edhe një praktik cilën ne duhet ta fuqizojmë sa më shumë, për shkak se ajo na sjell pastaj neve këto temi faktet, argumentet që ne përime duhet me rujt qatë pavarësi edhe qatë liri, cilën natyrisht të duhet ta kishte secili vend demokratik në botë.